Unë jam konë 26 vjeç, shoqa u konë 15 vjeç. 15? Po. Edhe po më thonë, vallah, besale, ata ke pëlqy, ta na fjen fje, po thonë që i ke re, thash. Unë e të rjesë për vjetra, që ku du mi pleqve, 15 të pëlqen, po së më kuzjon. Dhe ata dhanë, për sa herë shkove mja qumësit? Më si të konë doja i qikës, vëllohe, më ka vanu pak, ko gjithë më ka vanu, po ma dhanë. A u të që s'po ta dhajnë, ajo? Po sha Zotin, më të të se atëherë tash është ma problem. Atëherë, jo problem, po atëherë kun me kun turnu në Prishtinë, ja me kun një zanat e diçka, pak të shin ai sheher lidhën, ma këllë pas me fejuve. Ma këllë pas me fejuve. E miri kam se qëre. Fati ma i mirë i njerin në këtë jetë është martesa. Se më si jesh martesë i rahatum, kur me thonë këtë botë nuk dhjo gjo. Si i rahat. Kam pas fatin, kam pas edhe misht, e kam edhe shoqën, edhe nuk kam pas kur problem një teme me familje teme. Qashtu i kam djelë, që kam vojzat, ka dhe Zoti, jo që po më kam ditë gjo, po për e një ati kom më ka que. Qëto se një kom. Po të rëgëm me bashortën me mësit e ke gjithë, apo e ke po vete? Jo, vallah, s'e kom po, dhe që atë në qortë unë. E kush ka qenë mësit i joti? Doja e qikës. Shaban Breca. Brec. Të rëgëm, sa nejtë fejum në Runaz? Një vjetë e gjysë. Kur se ke po një vjetë e gjysë? Ja, hiç kur. A kishe dëshirë me po naj foto, ose? Atëherë mi e thonë, po du mi e po, jo që nuk tepshin, po po pakje zëhin të rëshin. Ku mi po të qikë. Tash është nyshe. Janë do sene më të mirë tash. Veç, edhe po thonë më një, që unë me pas po 500 herë ashtë ashtë, nuk ka ditë, nuk ka ditë, me gjithë, që është shumë, se foto kjo, po që s'ka, po për vete po flasë. Po, është ma mirë tash që pi gjenë me mësit, kështu veta me mësit? Shumë ma mirë, shumë ma mirë. Se nuk mund ma qëllue, pse qëllën herë se në qëllën dem kështu. Edhe, Ti ke pas fat. Po tash, Zoti ka desh, ashtu dhe. Ani, a bune darsëm kur e more nusen? Po. Qysh ka qenë darsma jote? Qëtu, jem martu qështu, kom shpinë për funi. Martu, pasërë kom vëllaj, aj mjeshtri që kom prutu aj, edhe mi ka pru dy kere, edhe vetë me këraj. Edhe a shkove me marrë të nusën, a shku në krojshit? Ma çfarë? Me pas shkuës ma që dhe më heq. Ani kur e pe për herë të parë, a dha ila të pëlqej? Allah i le po. Pëlqej, e re 15 vjeçare, plak të ka pas. Të rëgëm aq, a u bëj ke shpenzime në atë ku me bo një darsëm, apo ma shumë po shpenzojnë tash? Jo, tash shpenzime është, tash, atërë ma kallaj u konë. Atërë ma kallaj u konë. Atërë edhe i ka ndimu njëni tjetrit? I ka ndimu, qëra, në Gërdac kemi pas dhe mes laut, baba ka pas një shatë, më ka pru delmën, e ka pre, e ka pas e më ka pru në dorësë. Në atë kohë atërë. Ishte osjen, djetë të Shabanët, Zeneljet e. Po sa dit ka zgjo darsma në atë kohë? Ka shtunën dhe dilën. Shtunën në mëromje. Dilën shumë morë. Ani, a po të musafir kallabllaka, ju? Vëlloj, ja s'kem pas mësime për kallabllaka, veç që më do ma të që në do Ma to? Po, da që u du mi thirë. Po ato ditë e para të martesës, kanë qenë të mira ju? Mira, kanë qenë ditë e para gjithë. Mirë që i kom pas, i kom mirë, ka respektuar shumë, po i kom respektuar, që është e për venën, që ashtu të vjen. E vërtet, kam dëgju që në atë ku kur janë shku për herë të parë dhe nur të meqt, i kanë bërë meq do lojna, ka qenë e vërtet? Vëlloj, i kanë bo lojna, për të kallzoj, i kam pas baba i nonës qikës, i ndiri, 50 breca, dhe kjo mos ke gole se kush lever nuk të bon, a ai vetë bëj këtë lever. Edhe ty atë bonën ai sena, jo? Jo, jo. Kishim bason mja kap se atë qëllimin, Për tesha. Për tesha, që kur qo, po që më gjitha. Po që s'ma kishim pas gjithë zero, këmë ditë të ka orë keq. Dhe që ti që po të bojnë? Vëlloj po, që qa ka paku kulla kallëzëshën, mos ma ngjesin qëllimin a. Pse i ka ngusë dhe nurt kështu? Po, Qashtu kun? Loja. Lojnat, dhe lojnat të tërshme në kun, do, do i në dhu, do vëllo në kurs, si me dhu, asë kurs kom pas me të Edhe i le tregom drejt, a ke knu në darsëm tonë, a ju? Jo. Pse? Jo, s'kom knu, vëllaj. Ti krejt darsmave ke knu në darsmën tonë ju? Po, e qëre, një unë që të ke falë, se këtë kë falë dhe kjo rrenë, po. edhe shkroja që edhe ajo rrenë është. Që po më pse ti e këshim pa vyet, pse ti e vjeti, këshim e, mu nuk më bajrë, unë asë më mishë vjeti. Edhe edhe ti s'ke mujt me knu. Darsëm të madhe, jo që s'kom djeshtë, po s'kom po darsëm të madhe që me knu, edhe Atëherë me knu në darsëm tonë u kanë kesh edhe, edhe, edhe këtë rrethi që këse. Gja që u konë u mra pa shumë esë. Për vjetë që qatë bësh mirë nuk, nuk keq, po qashtu vetë rroku. Tregom i nderum sa fëmijë ki. I kam dy djem e dy vajza. Me jetë gjatë. Po baba, është ma i lidht me vajza apo me djem? Vallahi, unë me krejt, mirë, mirë, jam munu me njerëz teme, mi mojt e mi shkollu edhe mi... E më ka dalë mirë. Mirë, e qaj, se qëre, thëmi nëse ma me hallë, unë kom punu ka mas, kepsha edhe në shkollë. Po thëmi nëse e shqe me halal, halal del. Atë, e shqe me haram, Mos e rraj vete se kur veç qashtu del haram del ça ushqen qashtu bon ajo e ke merre shembull votat e katunit janë ma shtrejt se se të sherit e ke po pse edhe janë ma shijshme edhe ma kanë kolorit të na pse ushqehet ajo atje kjo ushqehet me me kësi farë freshake me gllafak e tash qashtu është insoni i ushqen me halal halal del fëmija me haram haram e kije Por mos u bë merak për atë punë. Jo më nuan atë temën sa kom mujt, po mirë i kam ka dhe Zoti, falënderoj Allahin kur kam fol. Që mirë i kam. Mirë i kam me kërë shoqni me rreth. Kam shoqni se nuk dua me idhnu kon as bobrecin, një insanin, as kam qef me Nështë vetë i boj, do, do idhnime, po i përbi, a për me idhnu kon as me bo kon keq, as kur na me marrë ka pegoj, se kom po të rritë kur. E lëmi ti për veti. Më tregove diçka në shkollë ke punu, qa ke punu në shkollë? Kom punu për teknik, kur e shkollë. Mm. Tash të mungon shkolla pe që ke dalë në penzion, sa ke punu atë? 32 vjetë. Besa më shkoj ka në shkollë rri. Ata që në konë aty, ndonë shumë, bilen, po më thotë drejtoresha, thotë, se le pse bedurët të na le, na le këta lloma ma këtu ma dhe se ti. Apo vjen, thash, ja se ma hanë imrin. Ja, bukur ju puna vëllaz. Po kur dole në penzion, qysh ke ajo ndjenja? A ishte ndjenjë e mirë, a mërzi? Ndjenjë e mirë që del në penzion, po është edhe më do pe shokëve, më është, është, është problem. Unë shkoj shpesh. Kam që mi po ta janë kam konë, se nuk janë pak 32 vjetë. Po me gjithë se ata shokët e mi janë, janë shku, shkoj pak janë metë. Janë shku, se janë dalë në penzion, po edhe ata që aty,